falem de gjitha duhet shpjegojmë që për shkak të pandemisë në nivel global dhe për shkak edhe të rëndëmerit në Shqipëri, ka pasur një mirëkuptim për të ndihmuar ekonominë dhe ndërmjet saj për të kufizuar rritjen e papunësisë dhe barbarisë, qeveritë do të arrisë nivelin e borxhit dhe kjo ka ndodhur në gjitha vendet. Problemi që shtrojnë sot institucionet financiare ndërkombëtare dhe studiusit është që qeverit aty ku shteti ligjor është i dobët, aty ku korrupsioni në kapje shtetit është prezent, janë të prirua që ta keq përdorin këtë lehtësim të rritjes së borxhit, jo për të ndërmarrë më vonë reforma më të plota, sepse në qofë se njëzit do të shikojnë që në kohë krize qeveria i ka ndihmuar që të luftojnë papunësinë dhe barbërinë, ata do të bëjnë mbështetës më të mirë të reforma hapat gjata, të cilat janë si ilaçet mund të jenë hidhura në fillim, por sigurojnë një shëndet të shëndetshëm të taksa paguzve, po dhe të ekonomisë në përgjithësi. Kështu që shqetësimi edhe studiosëve shqiptarë është që qeveria po abuzon me lehtësimin e rritjes së borxhit, dhe kjo materializohet edhe në kërkesën publike që kanë bërë disa herë institucionet ndërkombëtare dhe në mënyrë veçantë Fondi Monetar Ndërkombëtar, që ka kërkuar qeverisë shqiptare dhe në misionin e saj të fundit publikisht, që ju lutem, qeveria shqiptare duhet fokusohet tek menaxhimi pasor e pandemisë dhe tërmetit dhe të reduktojë rritjen e borxhit nga projektet të mëdha, partneritetet publike private, që unë si studius i kam shtuar dhe një për tjetër që janë partneritete publike private preferenciale, ku janë të qarta shenjat e korrupsionit dhe kapjes shtetit. Dhe këtë kosto të kësaj keqe verisje nuk ka se ta paguajnë taksa paguesit shqiptarë.